Azemi I shkruan një letër dashurie Albës, do të vazhdoj të luftoj. Pëlqimi për Albën nuk është ndalur, bëhet fjalë për Azemin. Ai kësaj here ka vendosur të jetë goxha romantik, pasi asaj I ka kushtuar disa vargje. Në të njëjtën letër, ai ka shprehur dashurinë që ka. Këtë ja bëri veç mas banorve të tjerë, derisa ishte në një moment. Të kam shumë afër zemrës dhe do të shkruaj, të vazhdoj të luftoj. Jam disa nga fjalët e shkruara nga Azemi në letrën e tij kundrejt banores të cilën I ka vjedhur zemrën.